Njohja e vetes është bazë e çdo njohjeje. Nuk mundesh me njoft Allahun nëse nuk e njeh veten apo. Nuk mundesh me njoft as as fenë e Allahut nëse nuk e njeh veten. Ama çka nënkupton me njoh veten apo? Pra, kur e ki ndi veten që ki nevojë për Allahun xhelle ue ala apo? A kur i ke pas punë mirë ekonomikisht, a kur s'i ki punë mirë ekonomikisht? Tevekuli është mi mbush mangësit, apo është funksion normal i zemrës, apo? E kam pyet njërin prej dijetarëve i ka thonë, qysh e ke eduku vetveten, kush të ka eduku? Po, shiko çfarë pranimi? Tanë ditën ka pas shpallje, ibadet, dhikër, kontribut, mësim, sabër me njerëz. Qysh ka qenë dita e pejgamberit apo? Qysh e ka përfundu ditën, apo? Qysh ka përfundu ditën, apo? Ligjëratat e serisë Libri i Urtësive vijnë të mërkurën prej orës 18:30 në YouTube dhe në aplikacionin Enis Rama.